Përshëndetje gjithëve, i nderuar kryeministër, i nderuara ministre jashtme, zonja Gjashka, fillimisht më lejoni të shpreh kënaqësinë që sot kam nderin e posaçëm që t'ia dorëzojmë edhe formalisht detyrën ministres së re të jashtme dhe të njëjtën kohë t'ia shpreh gatishmërinë e plot për bashkëpunim edhe në të ardhmen, pavarësisht tranzicionit në detyrë dhe faktit që unë kam ushtruar efektivisht detyrën, ndërkohë që kryeministri më kam mbështetur gjatë gjithë kohës dhe kam mbajtur titullin formal, ne kemi marrë të gjitha masat e nevojshme që puna të vazhdoj me ritëm realisht edhe më të shtuar, por që edhe të kemi një tranzicion sa më të lehtë. Në hyrje, mua e ndjej detyrë moral të falemderoj kryeministrin për besimin e dhënë, bashkëpunimin e ngushtë dhe mbështetjen e vazhdueshme që më ka dhënë gjatë këtyre dy viteve dhe realisht në situata si këto, natyrshëm krijohen edhe disa momente refleksioni dhe unë duke konsideruar misionin tim të përmbushur, konsideroj se pa mbështetjen e kryeministrit realisht edhe puna ime do të kishte qenë krejtësisht e pamundur. Për dy vite kemi punuar në rrethana jashtëzakonisht të vështira, jo thjesht për arsye politike, por nuk kemi kursyer as nga tërmeti, as nga pandemia, që në një farë forme ka ndikuar edhe punën e diplomacisë, qoftë duke zvogluar ose cenuar ritmin e punës, qoftë edhe duke ridrejtuar prioritetet tona, me qëras një pjesë e diplomacisë është fokusuar në kërkimin e mbështetjes për procesin e rindërtimit, e në anën tjetër, pastaj edhe për përballimin sa më të lehtë të pasojave ekonomike e shoqërore të pandemisë. Këtë falënderim unë nuk po e bëj thjesht pse e kërkon kodi formal i mirësjelljes, e ndjej realisht nuk kam fjalë mjaftueshme ta falënderoj kryeministrin për këtë rrugtim krejtësisht të posaçëm që përbën edhe nderin e jetës time, dhe të njëjtën kohë ta falënderoj edhe zonjën Gjashka, jo thjesht për gatishmërinë për të marrë detyrën e vizionin e qartë, po edhe për bashkëpunimin që kemi pas deri sot. Dua të nënvizoj që për dy vite jemi përballur me sfida të shumta, por realisht edhe të arriturat tona kanë qenë të konsiderueshme. Në radhë të parë, sa i përket angazhimeve në rajon, për dy vite kemi ndërmjetësuar ose mbështetur fort 5 marrëveshje të rëndësishme për unifikimin e faktorit shqiptar rajon, duke filluar nga koalicioni i Malësisë, ku për herë të parë kemi një shumicë shqiptare në komunën e Tuzit në Malëzi, pastaj edhe koalicionin e listës shqiptare, ku për herë të parë është bërë Ulqini dhe Malësia bashkë në zgjedhjet qendrore në Malëzi, kemi bërë për herë të parë koalicionin e Luginës së Bashkuar në zgjedhjet qendrore në Serbi, për herë të parë po ashtu kemi ndërmjetësuar koalicionin e shumicës shqiptare në Bujanoc, dhe së fundi në Prishtinë kemi nënshkruar marrëveshjen e partneritetit politik për komunën e Medvegjës. Të gjitha këto marrëveshje tregojnë jo një rol thjesht të shtuar të Shqipërisë sa i përket angazhimeve në rajon, po realisht edhe përpjekjen tonë për unifikim të faktorit politik shqiptar në Ballkanin Perëndimor. E këtu patjetër që duhet theksuar se për te i këti investimi politik, realisht ne kemi marrë edhe një varg masa shtjera në mbështetje të shqiptarëve në rajon, cilat unë nuk do t'i numëroj sot gjitha këtu, por vlen theksohet në që kemi bërë punë nga marrëja përgjegjësive të drejtë për drejta financiare për mbështetjen e Këshillit Kombëtar Shqiptar në Malë të Zi e në Lugin, e deri tek marrëveshjet për arsim që janë bërë me Serbinë që realisht kanë ndikuar në rritjen e cilësisë së edukimit në gjuhën shqipe në Luginën e Preshevës. Përveç kësaj, Shqipëria ka kryer efektivisht të gjitha detyrat e parapara në kuadër të procesit të Berlinit, kemi udhëhequr iniciativën A5 dhe tashmë kemi edhe kryesinë e bisekut që tregon që Shqipëria ka një leadership të shtuar në organizatat rajonale. Duhet theksuar po ashtu që gjatë tyre dy viteve kemi bërë po ashtu një punë tepër voluminoze në procesin e integrimit evropian, përveç që është kryer me sukses gjithë faza fillestare e procesit të screening që përbën realisht edhe fazën elementare të vetë procesit negociator,
është marrë edhe vendimi për çeljen e negociatave për antarësim me Bashkimin Evropian, që realisht një aspirat historike është përkthyer në një realitet politik. Unë jam pafundësisht i lumtur që zonja Gjashka, pak muaj prej momentit të sotëm, do t'i prijë delegacionit të Shqipërisë në konferencën e parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian. Këto të arritura nuk kanë qenë të rastësishme, realisht janë punë sistematike, janë rjedhoje një punë sistematike e diplomacisë shqiptare dhe jo vetëm. Po ashtu vlen të theksohet se kryeministri, në cilësinë e ministrit të jashtëm, ka bërë përfacimin më dinitoz të mundshëm në kuadër të kryesisë shqiptare të OSBE-s. Kryesia shqiptare OSBE-s nuk ka kontribuar thjesht në rritjen e dukshmërisë ndërkombëtare të vendit tonë, por realisht ka lënë gjurmë edhe në historinë e vetë organizatës, qoftë për faktin që mënyra e funksionimit ka qenë krejtësisht e re për shkak të pandemisë, qoftë për faktin që janë zgjedhur 4 postet madhore, e po ashtu ka pasur edhe një kontribut të posaçëm në mbylljen e të gjitha përfundimeve që kanë prekur 3 dimensionet themelore të angazhimeve të OSBE-s. Dua të theksoj që po ashtu gjatë kësaj periudhe, ne kemi bërë një punë të vyer edhe në afrimin historik të Shqipërisë për marrjen e ulësës në Këshillin e Sigurimit për vitin 2022-2023, dhe shpresoj që zonja Gjashka në qershor të vitit të këtij viti do ta kurorëzoj me sukses edhe këndërmarrje që ka filluar prej kohësh. Shqipëria tashmë posedon një plan të qartë sa i përket angazhimeve në Këshillin e Sigurimit, dhe po ashtu kemi siguruar një mbështetje të konsiderueshme në këtë drejtim. Sa i përket shërbimeve konsulore, mbase është tepër të përmendem, por duhet theksuar si një prej prioriteteve kryesore të politikës së jashtme të Shqipërisë ka qenë pikërisht ndërlidhja e objektivave madhore të politikës së jashtme me shqetësimet ditore të qytetarëve. Unë base dhe mund t'jem vetë kritik në këtë pikë dhe dua theksoj se mbetet tepër për të bërë, për të qëndruar në lartësinë e pritjeve të qytetarëve të zakonshëm shqiptar, por është fakt i pamohueshëm se sot dyradhët në ambasada janë zvogluar, se sot komunikimi digital me qytetarët shqiptarë në kënd botës është shtuar, dhe po ashtu kemi përmbyllur edhe projektin e-viza, që përveç se është një hap madhor në digitalizimin e shërbimeve konsulore, realisht e bën edhe Shqipërinë më të qasshme ndërkombëtarisht. Unë nuk dua të përmend të gjitha hollësitë e punës, as të numëroj një nga një arriturat e këtyre dy viteve, jo thjesht se dua t'ju kursej kohën, ose jo thjesht pse janë të shumta, por realisht do të kemë edhe mundësi tjera të komunikoj me ju e me publikun, për shkak se angazhimi im në Shqipëri nuk mbaron këtu. Realisht përpjekja ime për Shqipërinë vetëm po ndryshon trajt. Unë do të vazhdoj angazhimin në Shqipëri, unë jam rritur me Shqipërinë. Shqipëria për mua më tepër se një realitet politik ka qenë një ëndër historike dhe unë do ta mbaj atë mbi të gjitha e para së gjithash në çfarëdo cilësie që do të më gjej e nesërmja. Në këtë kuptim, unë dua t'i uroj jo thjesht suksese punë të mbarë ministrës së re të jashtme, por dua t'i them fare hapur që nga dita e sotme, unë nuk jam thjesht një paraardhës politik i juaj, unë do t'jem mbështetës i juaj më i madh në mënyrë që ju të shkëlqeni si një zojë e hekurt në kryesim, në të qëndruarit në krye të diplomacisë shqiptare. Unë do t'jap gjithë kontributin tim, në mënyrë që ju të keni një mandat të suksesshëm dhe të kryeni detyrën tuaj në mënyrën më dinitoze të mundshme. Në fund, nuk kam se si ta mbyll fjalën ndryshe, vetë se t'i falenderoj të gjithë stafin e Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme, për punën që kanë bërë, bashkëpunimin e palodhur, vullnetin e patjetërsueshëm që kanë shfaqur gjatë tyre dy viteve, dhe më lejoni t'ju them se kjo punë madhore nuk do të kishte qenë mundur pa punën tuaj ditore. Nuk kam se çka të shtoj më shumë, përveç se edhe një herë t'i uroj shumë sukses e t'ja shtri dorën e bashkëpunimit zonjës Gjashka, t'a falemderoj kryeministrin për besimin dhe të gjithë ata që më kanë mbështetur gjatë kësaj periudhe.
Shërbimi në Ministrinë për Evropën dhe punët e jashtme është nderi më i madh i jetës time dhe unë jam përjetë mirënjohës Shqipërisë. Faleminderit shumë.